Ju tham që Kida ka një të dashur, ja fotoja e parë e çiftit. Kida është në një lidhje dashurie me një djalë që jeton në Dubai. Por sot në mediat shqiptare po qarkullon fotoja e parë e Kidës krah partnerit të saj. Në foton e siguruar nuk shihet qartë partneri I Kidës, edhe pse çifti ende nuk e kanë konfirmuar lidhjen në profil. E këngëtares bie në sy udhëtimet e shpeshta në Dubai, aty ku partneri I saj jeton prej kohësh. Sa I takon muzikës, kënga e saj e fundit është bashkëpunimi me butrin Imerin.